Ideja është që jo mos gjenu në biznes, nështë ajo me thonë mos gjenu në biznes, po me qilë një farë mini biznesi me posë edhe një qakullim dika tjetër. Tash, unë e kom menu që banka jonë me konë ngjyrë e kuqe, se s'ka banë ngjyrë të kuqe në Kosova, po këpta? Ka, mërë doj qërë s'ka. Që atje moca daj? Që tu kanë marrë plakat edhe më thejrë plakat, po këpta? Jo, bre, Vlad, jo mi morë me thejrë plakat, se yeah. Nuk jo në të dashë me thejrë. Jo, jo, jo mi thejrë me thejrë, po, yeah. Mi thejrë. Asa shtu? A më në shholë një kredi se djemë s'ma më qujnë pare. S'ko e Vlad i të sotë të hualë? Ti dush me po themnin Flerin. Qysh? Flerin. A ki po kredi bankat, nuk ka bankë, kësë urë që se ka një Flerin. A ne, kredi edhe njëve për të atër shu për në i shuatë? A ja, për të atër nuk jem. Për të atër cinti, që ka artist cinti, nuk ja ja për të atër. Hi, asë. Jo më të menu. Që pasë në nevoj për një sugar daddy. A u kuptu baka shumë që kena me bu? A për shumë në sirin. A i kem gjendje? Pikat shkurta, po. S'ke marrë veshti kush gjo, po në ty ta spikoj edhe njëherë.